Cynthia. Përshëndetje edhe për ju dhe për shikuesit e ATV-s. Pak më parë ka përfunduar seanca e parë në kuvendit të Kosovës, ku në rendite ishin tri marveshjet nërkomtare, ku të trijat morën votat pro pra u miratuan. Ishte ajo marveshja për njohjen e kualifikimeve për infermier, farmacist, kirurg e veterinar, e cila, si dhe gjithashtu, edhe marveshja për themelimin e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, të cilat të dyat u votuan me 93 vota për, kaq për marveshjen për projektin për banimin social adekuat, për shkak që PDK-ja kishte disa mos pajtime për këtë marveshje, ajo nuk mori pjesë në votim, me gjithat kjo marveshje mori 80 vota për, pra duke arritur që edhe kjo marveshje të miratohet. Ndërkaq aktualisht deputetët janë duke vazhduar me mbajtje në seancës së dytë për sot, ku në rend dite janë dy marveshje ndërkombëtare, e që aktualisht janë duke e bërë votimin e marveshjes për ndërtimin e tunelit në rrugën Tetov-Prizren. Mirpo votimi i parë nuk pat korum, ndërkaq është duke u tentuar sërish që të bëhet votimi i kësaj marveshje, ku aktualisht pra janë prezent 93 deputet dhe janë duke votuar për këtë marveshje, ku aktualisht sërish PDK-ja nuk po voton pro kësaj marveshje, ndërka që nga AK-ja, LDK-ja dhe nga partia në pushtet votuan pro kësaj marveshje. Me gjithat, nga partia në pushtet është kërkuar që përveç këtyre dy marveshjeve që janë në këtë seancë, pra në këtë seancë të bëhet edhe shtimi, të bëhet plotësimi i rendit të ditës, duke bërë edhe shtimin e katër marveshjeve ndërkombëtare, ku një prej tyre është edhe marveshja mes Kosovës dhe Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan. Pra për këtë marveshje pritet pas pak që të bëhet votimi, ndërkaq deputetët më pas do të vazhdojnë edhe me votimin e disa projekt ligjeve, ku një prej projekt ligjeve që është në rend dite është projekt ligji për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor, që është që disa ko në seancat e kuvendit të Kosovës, mirë po që nuk po arritë të miratohet, dërka që pas kësaj marveshje është edhe, pas këti projekt ligji në fakt, është edhe projekt ligji për gjendjen civilje, projekt ligji për maturë shtetërore, dërka që gjithashtu do të bëhet edhe votimi për themelimin e komisionit hetimor, për zjarin në institutin e mjekësisë ligjore, si dhe për mostrat e Astrid Deharit. Studio. Falenderoj Benit shumë për këtë lidhje direkte, ndërkaq vazhdojmë me ngjarje të tjera.